Pas luftës në Kosovë, numri i vrasjeve dhe zhdukjeve të civilëve serb u rrit drastikisht dhe mijëra serb u shpërngulën brenda Kosovës dhe jashtë saj. Kjo ndodhi edhe me familjet Stojanović dhe Zhivković nga Ferizaj. Marko Stojanović kishte jetuar në Ferizaj bashkë me gruan dhe dy djemtë e tij. Ai gjatë viteve të 90-ta ishte drejtori i shkollës së parë fillore. Mirpo, në vitin 1999, ata lanë shtëpinë e tyre dhe shkuan në shtëpinë e prindërve të Markos, në fshatin Beroc, komuna e Shtërpces, pasi që aty ndiheshin më të sigurt. Të njëjtin fat e ndante edhe familja Zhivković. Paun Zhivković jetonte me gruan dhe 3 vajzat e tij në Ferizaj, ku edhe punonte si drejtori i shkollës së mesme teknike. Edhe ata, si shumë familje të tjera, e lëshuan shtëpinë e tyre në prill të vitit 1999 dhe u vendosën në Shtërpce. Në atë rrethin u vendosën shumë familje serbe. Pauni, Marko dhe disa drejtor tjerë të shkollave e panë të nevojshme hapjen e një shkolle në atë zonë. Me datën 28 shtator 1999, në mbikëqyrjen e Kforit polak, një grup profesorësh u nisën rreth orës 8:30 të mëngjesit nga Shtërpce për në Ferizaj. Në këtë grup ishin Marko Stojanović, Paun Zhivković, Milan Nikolčević, arsimtari matematikës, Svetlana Zhivković, drejtoresh e shkollës së mesme ekonomike, si dhe Brankica Milenković e Zorica Davidović, të cilat ju bashkuan grupit sepse donin të vizitonin shtëpitë e tyre. Rreth orës 9:30 të mëngjesit, ata arrin në qytetin e Ferizajit dhe vizitojnë shtëpinë e Markos, e cila ishte e djegur dhe e pabanueshme. Nga aty nisën në shkollën e mesme teknike, ku Paun Zhivković kishte qenë drejtor. Nën përcjelljen e Kforit, hynë në shkollë Pauni dhe Milani, të cilët pas pak morën dokumentet e nevojshme. Ata vazhduan tek shkolla e mesme ekonomike, ku drejtoresh kishte qenë Svetlana. Ajo, bashkë me Zoricën, nën përcjelljen e Kforit, u futën në shkollë dhe morën dokumentet të cilat ju nevojiteshin. Grupi vazhdoi për në shkollën e parë fillore, ku drejtori ishte Marko Stojanović, e cila tani ishte shndruar në shkollën e mesme teknike dhe mësimi kishte filluar për nxënësit shqiptar. Ata arritën rreth orës 12:30. Në shkollë hynë Marko, Pauni, Milani dhe Svetlana, nën përcjelljen e Kforit, dhe u pritën nga drejtori i shkollës, zëvendësdrejtori dhe sekretari, me të cilët kishin qenë kolegë. Marko dhe Pauni vendosën t'i prisnin dokumentet dhe kostumet e folklorit në shkollë, derisa të tjerët të bënin vizitat në shtëpitë e tyre që ndodheshin afër. Kfori polak mori aprovimin nga Marko dhe Pauni që t'i lë pa mbikëqyrje dhe u nisën në përcjellje të pjesës tjetër të grupit. Ata shkuan në fshatin Doganjev, ku gjendej shtëpia e nënës së Svetlanës, dhe nga aty vazhduan në qytetin e Ferizajit, ku vizituan shtëpinë e Milanit. Rreth orës 1:30, grupi u kthye në shkollën ku kishin lënë Markon dhe Paunin. Së pari nga vetura dolën vetëm ushtarët e Kforit. Pas 15 apo 20 minutave, u kthyen me lajmin se Paun Zhivković dhe Marko Stojanović nuk ndodheshin në shkollë. Ata ishin zhdukur. Në atë situatë paniku, Svetlana, e cila njihte gjuhën shqipe mirë, ju bashkua ushtarëve të Kforit dhe u kthyen prapë në shkollë, ku u takuan me drejtorin, zëvendësdrejtorin dhe sekretarin. Në pyetjet e vazhdueshme të Kforit se çfarë kishte ndodhur dhe ku ishin Marko dhe Pauni, ata morën përgjigje të ndryshme. Së pari atyre u thanë se ata ishin larguar në shoqërimin e 2 serbëve të tjerë, ndërsa më vonë thanë se ata i kishte marrë një person. Përderisa grupi i profesorëve u dërgua në Bond Steel për të dhënë deklaratë, Kfori Amerikan bastisi 2 shkollat që gjindeshin në një obar, shkollën e mesme teknike ku Marko dhe Pauni kishin qenë dhe shkollën fillore Tefik Çanga, por nuk u gjet asnjë gjurmë me tyre. Kfori Amerikan aty arrestoi drejtorin e shkollës, zëvendësdrejtorin dhe sekretarin. Rreth orës 7 të mbrëmjes, grupi i profesorëve u përcoll për në shtëpitë e tyre në Shtërpce, ku edhe ju kumtua lajmi familjeve se Marko Stojanović dhe Paun Zhivković ishin të zhdukur. Familjet Stojanović dhe Zhivković ende nuk kanë asnjë informat rreth fatit të Markos dhe Paunit.